Mbi 19 milion euro dyshohet se u dëmtua buxheti shtetit, kur ish Ministri i Industrisë dhe Tregtisë Vesel Krasniqi ndryshoi udhëzimin administrativ për cilësinë dhe kontrollin e karburanteve. Krasniqi, i cili filloi ballafaqimin me drejtësinë këtë të mërkur në gjykatën e Prishtinës, rreth akuzave të prokurorisë speciale, u deklaruai pafajshëm. Megjithatë, sipas akt akuzës, ish ministri keqpërdori detyrën zyrtare kur para 4 vjetësh i hoqi kompetenca doganës së Kosovës për kontrollin e cilësisë së naftës dhe me anë të udhëzimit ja kaloi operatorëve ekonomik. Derisa dogana e kryente këtë detyrë pa kosto shtesë, sipas PSRK-s në këtë rast një kompani zvicrane përfitoi kundërleqshëm miliona euro. Në një proces jo transparent dhe të parregullt të zbatuar nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë, me datë 30 dhjetor 2020 kishte emruar kompaninë zvicrane SICPAS Asi Trup, e cila do të kryej shënjimin dhe monitorimin e derivateve të lëngta të naftës, ndërsa me datë 14 janar kishte nënshkruar kontratën me këtë operator ekonomik, nga e cila është dëmtuar interesi publik në lartësi prej 11.235.706 euro. I pafajshëm është deklaruar edhe Endrit Çala, i cili sipas akt akuzës i kishte mundësuar përfitime financiare Bagjanakut duke e emruar kundërleqshëm biznesin e tij si trup inspektuese. Duke i anashkaluar dispozitat e neneve 5, 9 dhe 17 të ligjit për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik, kanë nënshkruar vendimin me të cilin operatori ekonomik Euro Inspect dhe biznesi Valdet Teneqja është emruar si trup inspektuese për kompani në pronësi të personit Valdet Teneqja, me të cilin i pandehuri ka lidhje krushqie, pasia te ka Bagjanak, me të cilin veprim i ka mundësuar realizim të interesit financiar në lartësi 732.622 euro. Gjatë këti procesi gjyqësor që do të thiqet nga kryetarja trupit gjykues Violeta Namani Hajra, Prokuroria Speciale në mesin e dëshmitarve ka propozuar që të dëgjohet edhe ish kryeministri Avdulla Hoti. Akt akuza ndaj Krasniqit e Shalës është ngritur në shtator të këti viti.